Është përkujtuar ditën e sotme në fshatin Mashkullorë të qarkut Gjirokastër 117 vjetori i luftës së Mashkullorës, një datë dhe ngjarje historike për të gjithë banorët e zonës dhe jo vetëm. Në ceremoninë që u zhvillua, përfaqësues të pushtetit vendor dhe qendror përkujtuan dhe vlerësuan kontributin e madh të heronjve, siç ishte edhe Çerçiz Topulli me çetën e tij. Janë mbledhur në mënyrë simbolike për ta përkujtuar këtë ditë kaq të shënuar, të çmuar të lirisë dhe të pavarësisë, Gjirokastrës dhe gjithë Shqipërisë. Në mënyrë simbolike të konsoliduar për ta përkujtuar me dinjitet sot jo vetëm vendosja e kurorave, por dhe përcjellja gojë më gojë, transmetimi nga ne tek brezat që vijnë, për të ruajtur, për të ngritur më lart historinë e shqiptarëve. Këto ngjarje janë ngjarje të rëndësishme në kujtesën kombëtare, jo thjesht sepse kanë ndodhur në një kohë të caktuar, por ato na kujtojnë përherë se ne duhet të punojmë dhe luftojmë më shumë për lirinë tonë, për trojet tona, për atdheun tonë. Prandaj kjo ditë është e rëndësishme për t'u nderuar, kjo ditë është e rëndësishme për t'u kujtuar dhe mesazhi që jep kjo ditë është shumë i rëndësishëm për gjithë shqiptarët. I paharruar kujtimi i tyre, të rrojmë e t'i kujtojmë dhe këto të lëmë trashëgimi brez pas breza, sa herë të fusim frymën te brezat e rinj, që dhe ata ta vazhdojnë këtë rrugën që vazhdojmë ne. I paharruar kujtimi i tyre, të rrojmë e t'i kujtojmë, lavdi dëshmorëve të atdheut. Shkurt përulemi me respekt për veprën, gjakun, mundin e këtyre bij dhe bijave të trevës sonë. Të paharruar, të rrojmë e t'i kujtojmë gjithë. Sot kemi dhe 110 vjetorin të vrasjes barbare të komandantit të këtyre luftërimeve të Mashkullorës, Çerçiz Topulli, që u vra në mënyrë barbare nga shovinistët sërbë malazez në Shkodër. I paharruar qoftë kujtimi i tyre. Lufta e Mashkullorës është një ndër ngjarjet më të spikatura të rezistencës dhe kryengritjes patriotike shqiptare. Rreth 20 fëmijë me aftësi ndryshe janë bërë pjesë e qendrës komunitare në Tepelenë. Kjo qendër që ofron përkujdesje dhe shërbim për këta fëmijë, synon të lehtësojë sfidat e tyre dhe të ndihmojë familjet, ndërkohë që përfaqësues të saj apelojnë prindërit që të sjellin fëmijët e tyre, pasi në bazë të statistikave numri i fëmijëve është më i madh. Në Tepelenë për të qenë pranë fëmijëve me aftësi ndryshe dhe familjeve të tyre prej disa kohësh funksionon qendra komunitare, një hapësirë ku fëmijët jo vetëm që marrin shërbime të specializuara, por edhe përfshihen në aktivitete rehabilituese që ndihmojnë në zhvillimin e tyre. Aktualisht qendra frekuentohet nga rreth 20 fëmijë. Ne kemi dhe një qendër për shërbime komunitare për fëmijët me aftësi ndryshe. Kjo qendër konsiston në rehabilitimin e këtyre fëmijëve, jo vetëm në qendër terapeutike, por vazhdojnë fëmijët atje të bëjnë edhe detyrat e shtëpisë pas shkollës. Këtë qendër pak a shumë e ndjekin mbi 20 fëmijë. Dyert e kësaj qendre janë të hapura për çdo familje që ka nevojë për mbështetje, duke ofruar jo vetëm trajtim, por edhe këshillim për prindrit dhe përfshirje sociale për fëmijët. Ne shpresojmë që t'u vijmë në ndihmë të gjithë atyre që kërkojnë shërbime të tilla, duke organizuar punën dhe duke u gjendur pranë të gjithë fëmijëve dhe familjeve të tyre. Qendra komunitare në Tepelenë mbetet një pikë referimi dhe shprese për fëmijët me aftësi ndryshe dhe familjet e tyre. Investimet infrastrukturore të qeverisë qendrore dhe vendore, por edhe ato të vetë banorëve po e bëjnë Libohoven pjesë të agjendave turistike. Çelja e bujtinave, prodhimet bujqësore dhe blegtorale po mundësojnë edhe zhvillimin e agroturizmit, por mbi të gjitha po rrisin ekonominë lokale. Libohova, një nga zonat më të njohura për resurset e saj natyrore dhe mundësitë e zhvillimit të bujqësisë dhe blegtorisë, ka shënuar një rritje të konsiderueshme në zhvillimin e agroturizmit vitet e fundit. Banorët e Libohovës po kthejnë gjithnjë më shumë vëmendjen drejt këtij sektori, jo vetëm duke hapur shtëpi pritëse, por edhe duke krijuar hapësira të reja për vizitorët, qoftë vendas apo të huaj, të cilët mund të njihen më thellë me traditat lokale, ato bujqësore dhe blegtorale. Vijnë, ndalojnë, pjesin, sa herë që vijnë turistat, po. Ndalojnë, ka mundësi që Marrin ato që ju pëlqejnë. Ndërkaq, Filip Zëra e cilëson këtë lëvizje si një iniciativë pozitive me potencial për zhvillimin dhe promovimin e traditave të zonës, duke e çuar Libohovën në një nivel më të lartë turistik dhe kulturor. Prodhimet që prodhon në territorin e bashkisë shfrytëzohen, por kryesisht prodhimet Blegtorale janë të vendit. Kryesisht në traditat ruhen në fushën e kulinarisë. Ushqimet janë tradicionale të zonës dhe për këtë ne kemi një eksperiencë të mirë, kryesisht në Libohovë, në Labovë, bëjnë gatime tradicionale dhe të pëlqyeshme nga klientela ose vizitorët e ndryshëm që kalojnë në territorin tonë. Agroturizmi jo vetëm që po ndikon në përmirësimin e ekonomisë dhe jetesës së libohovitëve, por gjithashtu po ndihmon në ruajtjen e trashëgimisë kulturore dhe natyrore, duke u ofruar vizitorëve një përvojë autentike. Në rrugicat me kalldrëme të Gjirokastrës gjen gjurmët e një pune të përkushtuar, mjeshtërinë që i jep jetë gurit. Selam Rondo prej 15 vitesh, me daltë dhe çekan në duar, kujdeset që tradita të jetojë mes nesh. Edhe pse ka provuar emigracionin, ai beson fort se nëse e do punën, gjithmonë mund të ndërtosh në vendin tënd. Prej rreth 15 vitesh, mjeshtri gurskalitës nga Gjirokastra, Selam Rondo, punon për shtrimin me kalldrëm të rrugicave karakteristike në Gjirokastër. Zanatin e punimit dhe skalitjes, pohon se e ka patur pasion që në moshë të vogël. Rreth 15 vite që e ushtroj këtë zanat. Ky zanat që unë kam zgjedh të bëj, është zanat që e kam pëlqyer në fëmijëri. Kam bërë në fëmijërinë time kam bërë punë me gurin. Edhe Vendosa që ta ushtroj këtë zanat, duke parë që edhe këtu po bëjnë kalldrëme në qytet, dhe të punoj me kalldrëmet, është një zanat që mua më pëlqen. Edhe fëmijë kam pas qef si zanat, dhe duke parë ustallarë të tjerë, edhe më ka pëlqyer edhe Vendosa ta ushtroj dhe vetë. Ishte e vështirë që ta mësoje? Për mua nuk ka qenë aq e vështirë, sepse unë kam pas shumë dëshirë të punoj me këtë punë. Me daltën dhe çekanin në duar, mjeshtri gjirokastrit ka punuar për ndërtimin e kalldrëmeve në Gjirokastër, por. Kalldrëme unë kam punuar në çdo segment të qytetit, pa përjashtim. Në çdo punë që është bërë në qytet, unë kam punuar. Pazarin, përmendi pazarin, në rrugë të tjera, në çdo rrugë pothuajse, kam punuar. Përgjithësisht këtu ne kemi marrë vlerësime pozitive, përgjithësisht. Domethënë njerëzit na kanë vlerësuar për punën, edhe ne u jemi mirënjohës për atë që kanë bërë. Turistët, po të ata janë më të interesuar biles nga vendasit për këtë zanat. Është një zanat që ata nuk e njohin, e shikojnë sepse puna jonë këtu është e veçantë, është një është kalldrëmet tona nuk bëhen nëpër vende të tjera, është shumë e veçantë dhe ata janë më të interesuarit që na shikojnë neve dhe ndalojnë biles, na vështrojnë për disa momente dhe thonë bravo. U lumshin duart në gjuhën e tyre, sigurisht. Edhe pse ka qenë në emigrim vite më parë, ai pohon se zgjodhi të jetojë në vendin e tij, pasi nëse ekziston dëshira për punë, mund të jetohet akoma edhe më mirë këtu, shprehet ai. Kam vendosur të kthehem këtu, të punoj këtu, e shikoj që këtu më del diçka më mirë, sepse kujtoj se në emigrim diçka është më mirë, po Unë mendoj se po të punosh këtu, të zgjedhësh një zanat, ta ushtrosh atë zanat, edhe me përkushtim, mendoj se është diçka e mirë të punosh edhe këtu në vendin tënd, të shërbesh domethënë këtu në vendin tënd. Gurskalitësi nga Gjirokastra dëshiron që kjo mjeshtëri e traditës të mos harrohet, por të mësohet edhe nga të rinjtë. Mësuesi pensionist Kristofor Milori boton librin e historisë së trishtë të babait të tij. Vasil Milori u pushkatua nga sistemi komunist në vitin 1946. Miqtë e librit në minoritetin etnik grek, por edhe më gjerë, tashmë kanë në duart e tyre librin e mësuesit veteran Kristofor Milori. Autori ia ka kushtuar librin vendlindjes së tij, fshatit Vrion në bashkinë e Finiqit, por edhe babait, Vasil Milori, i cili u pushkatua nga sistemi totalitar në vitin 1946 para gjithë bashkëfshatarëve. Megjithatë, armiku i popullit arriti të bëhej mësues dhe mbijetoi mes shumë furtunash nga lufta e klasave. Me ngazëllim, ai rrëfen për televizionin publik motivin e botimit të autobiografisë familjare. Është një libër autobiografik. Ai përmban jetën e familjes tonë, familjes tonë dhe të farefisit tonë, nga periudha pas pavarësisë edhe gjer në vitin 1995. Keni përfshirë në këtë libër edhe historinë e fshatit tuaj? Po, e kam përfshirë gjithë historinë e fshatit tonë, origjinën e fshatit, origjinën e kishave, të origjinën të familjeve, të gjitha i kam të përfshira në këtë libër. Kujt ia keni kushtuar librin? Librin unë ia kam kushtuar babait tim. Babai im në vitin 1946 ka qenë kryeplak i fshatit, ose kryetari i Këshillit Antifashist. Dhe për duke qenë njeri me, me një shikim të largët, sepse kishte mbaruar liceun në Athinë, Edhe ishte një njeri i cili luftonte për edukimin e fëmijëve të fshatit. Të gjithë fëmijët kujtonte ai se kështu do të ishte koha. Domethënë, u çlirua Shqipëria edhe fëmijët e Shqipërisë tani do të shkojnë në, në shkollat e Gjermanisë, të Francës e kudo. Libri i profesor Kristoforit, Vasil Milori Rrugëtimi i një patrioti, do të prezantohet fillimisht në Athinë, gjatë kësaj pranvere dhe më pas Do të organizohen aktivitete të ngjashme në Finiq dhe në Sarandë. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion informativ, ju lë në shoqërinë e RTSH Gjirokastra. Bashkë mirutakofshim.